Protestat në Durrës për pallatet e dëmtuara nga tërmeti i fundëntor 2019, të cilët nuk janë riparuar ende, vazhdojnë. Banorët e pallatit Gora, në lagjen numër 12 të qytetit, kanë zgjedhur para ditën e sotme për të zhvilluar një protestë përpara bashkisë. Sipas tyre, në arkun kohor të 3 viteve ka pasur 2 akt ekspertiza të ndryshme. E para e përcakton si të dëmtuar por të riparueshëm, ndërsa referuar vlerësimit të dytë, pallati duhet shëmbur. Banorët pretendojnë se pallati mund të riparohet dhe nuk duhet shembur. Sipas tyre, pas vendimit për shembje qëndrojnë interesat të tjera të firmës së ndërtimit. Megjithëse kanë marrë granta të rikonstruksionit për riparimin e banesave, këto familje nuk lejohen nga bashkia të kryejnë punime në apartamentet e tyre, pasi pallati do të shëmbet. Aktualisht në këtë godinë nuk ka as furnizim me energji elektrike, as me ujë të pishëm. Jemi sot këtu për t'i kujtuar bashkisë Durrësit që nuk jemi thjesht qytetar vetëm për të na marrë votën, për të ardhur për të na kërkuar si numër për të na mbledhur votat, po jemi për të thënë që kemi të drejtën tonë për të marrë një përgjigje. Kemi sot 3 vjet që mbas tërmetit dhe mund të jetë i vetmi objekt në Durrës që nuk ka një palë dokumenta të sakta, nuk ka një përgjigje të saktë, por kemi dy oponenca ku të dyja me që flasin kundër njëri tjetrit. Të dyja të dalë nga institutin ndërtimit. Oponenca e parë ka dalë ekspertizë e thelluar nga institutin ndërtimit, po flitet që është i rregullt si objekt dhe kërkohet vetëm përforcime. Nuk ka probleme në strukturë, por muratur. Kjo është i datës 7/8/2020. Tjetri ka ardhë, ka dalë para një viti dhe neve nuk na është bërë me dije. Ka një vit që ka dalë oponenca rallës, nuk jemi në dijeni dhe kemi marrë në mënyrë jo zyrtare, por duke ja kërkuar vetë institutit të kërkesë, ku objekti ka dalë me plot mangësi, me gjëra jo të vërteta brenda, pa gjëra transparente që thot edhe për prishje. Kërkoj sot që kjo nuk është një oponencë për të prish një pallat 13 kaç me 3 letra. Këtë duhet ta shofësh. Ne duam një përgjigje. Pse objekti jon rradh par është kaç mbrapa? Kur gjithë Durrësi po marron, pallati jon akoma nuk është marrë as i gjë konsiderat. Vetëm na kanë mshty. Ato ju ku po jetoni aktualisht? Me qëra, kemi ndru 3 shtëpi deri tash. Për tekat e disave, 2-3 vetëve sa janë aty, duan ta prishin. Edhe neve vujmë pasojë. Ne po bëjmë i treti vit ky, që neve po rrim pa shtëpi për jashtë jemi. Me qira sa ande këteja. Pallati jon nuk ka asnjë diçka për të jetë i dëmtuar për shkakun që të jetë aq problem. Jan pallatet e tjera që janë rregulluar kanë qenë të shtremuara, kolona, tëra me radhë, kurse pallati jon s'ka as kolona, as shkall, as gjë, vetëm ka tulla dhe aksesorë. 12 kate. E kemi DS3-sh që neve do të kishim hyrë brenda. Shteti pse vonohet? Neve lekë të kemi marrë që të futemi brenda të rregullojmë shtëpinë vet. Nga kati 3 deri në kat 12. Para një viti, gjoja sipas bashkisë, një firmë mori bërja të rivlerësimit dhe nxori koston mbi 70%. Një kohë që pallati nuk është për këtë kosto të lartë. Ktu pra është një korrupsion apo një diçka e fshehtë që firma e nxori mbi këtë kosto. Sepse një pallat 12 katësh për 3 kate, se vetëm 3 kate janë mure të dëmtuara, pallati del me kosto shumë të lartë. Ska si të dalë, vetëm se është diçka e fshehtë, ndonjë korrupsion që ne na lej jashtë gjithë këtë kohë. Sepse në periferinë e pallatit as 30 metër majtas apo djathtas janë rregulluar pallati që kanë qenë me kolona të dëmtuara, me shkallë të dëmtuara dhe u rregulluan. Pallati jon siç duket për pozicionin që ka, ka leverditi kush që ta prish. Se me kë janë këto marrëveshje ne nuk e di. Apeli i jon për bashkinë është të sjell sa më shpejt që të bëhet një rivlerësim. Jo atë firmë që ishte, sepse ajo firmë me kë u lidh nuk e dim ne, kështu që atë firmën nuk e pranojmë më që të bëjë një rivlerësim, një të dytë apo të tretë. 65 familje të pallatit numër 15 prej 3 vitesh banojnë me qira. Kërkesa e tyre i drejtohet autoritetit vendor që të rishikojë vendimin për prishjen e pallatit 12 katësh.